Votimi për shkarkimin e kryetareve nga Partitë Shqiptare në komunat me shumicë serbe pritet i kushtoj shtetit 252.000 euro. Këtë shumë u anda mbrëmë qeveria Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për ta përgatitur procesin. Nëse votimi rezulton i suksesshëm, do të ketë nevojë për shpallje të zgjedhjeve të jashtëzakonshme, e rrjedhimisht edhe kosto shtesë. E dy palë zgjedhjet e parakoshme në veri i kushtuan buxhetit të Kosovës afër gjysmë milioni euro. Ndërsa nëse llogaritet edhe buxheti ndar për votimin për shkarkimin e kryetarëve aktual, kjo shifër tej kalohet. Sipas të dhënave që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ja ka ofruar Dugagjinit, zgjedhjet e jashtëzakonshme në veri gjatë vitit 2019 kanë kushtuar 311.791 euro, ndërsa ato të vitit të kaluar kushtuan gjithsej 141.938 euro. Këtë kosto e vlerëson të lartë analisti politik Dibran Hoxha, por thot se mbajtja e zgjedhjeve ka qenë e pashmangshme. Procesi si proces ka qenë i domosdoshëm, për shkak që nuk është toleruar një lloj vakumi institucional i cili do ta minonte në një farë forme shtetësinë tonë. Këto mund të kenë kosto të lartë buxhetore për shtetin, mirëpo arsyeja shtetërore thotë që institucionet nuk mund të mbeten në vakum për shkak të tekeve të një partie politike. Proceset e shpeshta zgjedhore në veri, sipas ish-kryetares së KQZ-s Valdete Daka, nuk kanë qenë si rezultat i nevojës së qytetarëve serb, por i politikës. Këto janë më shumë zgjedhje politike, nuk kanë të bëjnë fare me realitetin, po janë zgjedhje për shkak të rrethanave në të cilat është ajo pjesë e Kosovës, për shkak të ndërhyrjeve të Beogradit, për shkak të çështjeve politike të cilat qeveritë tona kohë pas kohë i kanë pasur. Ndërsa më 21 prill, qytetarët e Mitrovicës së Veriut, Zubim Potokut, Leposavicit dhe Zveçanit do të votojnë për shkarkimin e kryetarëve aktual. Rezultati do të sqarojë nëse do të ketë nevojë për zgjedhje të reja apo jo.